Pas një periudhe ndërprerje e pregati 2 muajsh, Korça i është rikthyer aktiviteteve kulturore dhe artistike në fundjavë me një mbrëmje poetike. Artistët korçar kanë sjell perlat e poezisë në një interpretim të veçantë të artistëve tek hani i pazarit të Korçës, por në dallim nga erët e tjera, këtë radhë publiku ka qenë më i pakët për shkak të distancimit social që duhej ruajtur. Drejtoria e Qendrës së Artit dhe Kulturës Zamira Kita bën me dije se edhe gjatë periudhës së pandemisë, artistët u kanë qëndruar afër ardhshëve virtualisht, duke interpretuar poezi të ndryshme, të cilat u përcollën përmes postimeve në rrjetet sociale për të mbajtur gjallë artin që karakterizon qytetin e Korçës. Gjatë gjithë kohës i izolimit apo të karantinës, ne nuk qëndruam pasiv, u përpoqëm që të përcjellim emocion brenda pasionit që ne kemi për poezinë. Lexuam shumë, shfletuam shumë, zgjodhëm dhe recituam duke filmuar dhe duke postuar në faqen e teatrit poezit që na pëlqenin apo që i shkonin situatës që po jetonim. Kësaj herë menduam që ta mbledhim gjithë këtë emocion dhe ta shpërfaqim në një ambient të hapur, duke patur publikun përballë, sepse të them të vërtetën, flasdhënia e emërta aktorëve na ka munguar shumë publiku. Është tjetër gjë kur i shikon sy të tij kaq pranë dhe përcjell emocionin që ti ke akumuluar brenda. Zgjodhëm një ambient të hapur që të mund të jemi në rregull me distancimin social, me gjithçka tjetër që duhet në këtë kohë që quhet ende kohë pandemie. Të shumtë ishin artistët që performuan mbrëmjen e së dielës si Ilda Pepi, Paola Kodra, Lola Meta, Blerta Belliu, Kristian Koroveshi, Mateus Froku e të tjerë. Isha emocione përpara se të performoja. Gjithë kjo kohë ka shërbyer në fakt për të kuptuar se sa bukur kemi jetuar edhe që kemi bërë gjërat që na kanë pëlqyer, por rikthehemi në një normalitet me shpresën që gjërat do të shkojnë mirë. U ndjeva shumë mirë sot në Korçë. Kontakti me njerëzit, kontakti me publikun, kontakti me ata që duan të marrin emocionin, sigurisht që është kontakt i real. Edhe për këtë gjë jam i sigurt dhe për këtë gjë kam ardhur sot për ta marrë këtë energji dhe unë, jo vetëm për ta dhënë, po edhe për ta marrë. Në këtë mbrëmje nuk mund të mungonin ato që karakterizojnë qytetin e Korçës, serenatat e famshme të kënduara ndër breza, të cilat u interpretuan nga artistet Lazarella Deti dhe Niki.